Ti fëmijët këto e ki në gurbet? Ke në gurbet. Një këtu në Kosovë, gjithë katër atje. Na e na kthy tash me plakën kena dalë benzi e i na kthy. Po p'ju thojna, kthenu po me gjetë punë pak dikon me punu. Çikën e madhe kom këtu gjithë në Kosovë, punon burri me kamion, knaqen ma mirë pi kejtve punë. Me tregom qysh je sot, tregom qysh je sot. Mirë, shnes. Mirë. Çka ta ndreq disponimin? Jetën. Kejt vëlla të mira, të shnosh mirë, evlad, mirë, kejt mirë. Të natyra, ba? Po, mirë. A i ki fëmijët këto e ki në gurbet? Ke në gurbet. So? I kom 5 me një këtu në Kosovë, gjithë katër atje. E pse në gurbet? Pse i la me shku në gurbet? Pi luftës, ku mu kthy, digjën shpijat, metëm që atje. E qysh i përcolle, me cilat fjali nise për gurbet? Me cilat fjalë? Po lufta na përzuni, na dëgj. Tani kemi shku, kishi hajt me punu, me gjallnu, me maru shpija. E ti e kthy ata kanë Na e na kthy tash me plakën kena dalë benzi e i na kthy. A i ke ra pishman? Jo, në vend të nuk knaqëm pa ta mallë pi kem. A ju ke thonë fëmijëve kthenu, përfundimisht? Po p'ju thojna, kthenu po me gjetë punë pak dikon me punu. E këtu punë s'po thu që s'ka? Dikush pa knaqet vëlla me këtuhen. Çikën e madhe kom këtu gjithë në Kosovë, punon burri me kamion, knaqen ma mirë pi kejtve punë. E djemë të çka po punojnë? Gurbeti zëshëm, ndërtimtari, djemë. Nusët fshine, shka më se qështë. Po do që është mujnë një adojnë. Cili është momenti ma i vështirë që i ke pas në jetë? Ma vështirë? A në luftë, kë na kanë mytë një djalë të motrës. Dy motrat në një shpi e na mytën djalin. Tani shkum të mërzitshëm në Itali. Këna ujtë. E sfida si non? Na? Sfida si non. Si non? Po, si non që je. Ja, mirë, mirë, tash mirë, elhamdulillah, pisha mirë tanë, martun, me thmi, mirë, pa punojnë, pa gjallnojnë. E çka menon pse po ndohen shumë sot? Gratë me burra, qikat e reja me djem. Po, shka pe di, s'pa mirën vesh, kërqysh, u prish këtë djalleki. Një herë a konë që shto? Ja, atëherë ma marrë, ma tut, ma kemi dëru pak. E sot? Tash s'pa dërojnë hiq. Për s'po dëron? Qikat grata? Për një fjalë, tap tap dahen. Qa menon për ato gratë që s'punojnë, po mon kratë burrat? Duhet me punu krejt, po, Edhe gratë. po pra, A kanë lirin mjaftu shumë? po kanë liri me punu, mu knaq, me shku bashkë, mirë, azi, me qu mirë, mu knaq. Edhe ato me pas drejtat e barabarta, 50-50, burrat me gratë? Ashta duhet, po burri pak ma burr, gruja pak. Që ti me plakin tënë? A na me plakin tem shumë mirë, krejt na marrin lakmi. A, pse? Kemi qu mirë, na. Gjitha? Krejt një pa mesa, thojna, si ju dy, po merr na lakmi edhe ju qënë qështu mirë. A ta ka prish qefin ajar? Ja. Ti ati? Jo, ja, i urë ta kam, ka punu, ka gjallnu, A, të me thonë lakmi krejt, a? po dhe. Ju kanë marrë. Krejt na marrin lakmi, valla. Ju që Keni pa bo kalon, darsëm të madhe. lodhe, ja. Ka pak për lodhë, qa me bu në zatë. A keni bo farë darsme të madhe atëherë? Po, këna ba. A ju kanë marrë lakmi dhe në darsëm? Po, A shumë, keni kollë shumë, shumë, A ke kolla ty? shumë. Faleminderit shumë për kohën e kalofshi. E ditën e mirë, kalofshi mirë edhe ju. Qysh e kalojnë kunatat mes vete? Normal, jo se kejta është po knaqen valla në me kunata mi Cilin vend? nga çto të gatit. Ma mirë po folë shto. Ah, pa kaj shumë, a? E, me mëset. Po, kalo me mëset, a? E, një kushëri jemi edhe ky kushërini jem, nusja vet e ka e keni e kanë diçka. Valla më ka pëlqyer që është punëtor edhe i sjellshëm, shumë. Ty me vjerri a pa vjerri? Me vjeri me jetua? Oj tybe, për mu njëjtë është, i du valla. Ke se pënte me jo, ama i du s'njëjtë, se kë e këta kanë rrit djalin e vet. Unë ko ja kom nisë e rej me punu, ama sepse s'deshta më ka një ftjar që i babës tem. Për momentin kejt i kom ba vet me ke, me banes me kejt, gati janë, tash në vesh burrin do të me morr. Ama këtë vjen tani ai, tani ai punon. Hej, kunata jo, a? Qysh e kalojnë kunatat mes vete? Mirë, valla, Mirë, valla. kënaqshme. Po. Po valla. A janë pralla shtu rastet si që e kalojnë kunatat mirë? Normal, jo se kejt tash po knaqen valla në me kunata mi kuptohen shumë mirë. Të ka prish në herë. A cila është e madhe, a cila e vogla? Nata, nusja vllave. Ja. Ah, ta mund puna m'ja prish. E, The që jeton jashtë. Po, Në cilin vend? nga çto të gatit. Qysh është jeta atje? Se dajmë, tybe... Mirë, punë shpe hesapi. Punë shpe? Po, valla. Çka punon e? E, jam tu punu te një... Ata gjamant e din të shtaja berata. Sa është e vështirë për ty? A kontabilist? Po. Sa është e vështirë për ty? Apo e lehtë? Varet, çfarë firme pe baj qatë punë, qatë moment, se ka lloj lloj rasti. Ke lind atje? Po. Aha, se pe vrej, se pe vrej pak shqipën. Mësoje më i kunotën. Ma mirë po folsh është. Ah, ma kaj shumë, a? Këtë po mësoj na E, më që shtash. ma amër. Ja, ti çfarë kunote paska? Po, valla. E, ta ka marrë vllai jashtë, a? Ma morë. A ja pe la ti? Po. A shkon shpesh, apo a pe merr kunotën atje? A tybe... Ma shumë të po vjen. Unë ma shumë të i tasht, ama na jena që një 10 muj. Kunota. Okej. Ta shkon vllavi atje. A ma mirë këtu, a atje? Ke pyetja që e bojnë krejt. Tybe njejt, ama me Kosovë s'ka. Me Kosovë s'ka. Menja mu kthy në vendin tonë. Valla shpesh po më shkon menja, po... Se di, apet jëm mësua, jëm, jëm mësua atje. E që shumë njoftuve me vllane? Me mëset. Po, s'ka lo me mëseta. Shikon mësite? E, një kushëri jemi edhe ky kushërini jem, nusja vet e ka, e keni, e kanë diçka. Qashtu. Edhe janë njoftu për shumë pak kohë, për dy orë. Për dy orë. Kanë vendos për dy orë të. E qysh e vendos qatë pëlqej, qysh për dy orë? O, o do të më nis nesrit për Gjermani tani se ditë shpejt e shpejt tani thash hajt. E, e, Njoftona e tani qashtu, met. Çka ka pëlqy taj, që te ke desh ta më ngëthon, që kjo është për mu? Çka ka pas, ai mashkull? Vllau i kësajnë. Valla më ka pëlqy që është punëtor, edhe i sjellshëm, shumë. Po, A të ka punaj dhuratë deri sa ajo? shumë. Shumë valla. Po, dhe kunota. Kunota mas e kja, e kja valla. E, Çka këqyr të një dore, atë ka interesu, a je materialiste, po flasim, se në kohë të sotit femnat, ti e din mos e kë Po, këto. këto e di. Hajde që po ta bëj ty një pyetjen, qysh i sheh femna në kohë të sotit? Se di, valla. E, mena Ma që shumë për interes. pare, për interes, se sa për dashni. Po menaj. Ti si i sheh? Ëm, Në varet. Në në varet çfarë njeri je, çfarë familje. Tani qysh e kish, a din qysh jesh me njerëz qashtu vjeve vet. A mendon që femnat, a mendon që femnat ditë sotit po jenë materialiste, pe këqyrin a ka para, a ka kert mirë? Ka shumica që këshyrin, ama shumica edhe jo. Po, po, Thojnë flas. e bojnë vet. Bojna bojna vet, Po. mm, ti i bën krejt vet. Unë i kom bë deri tash krejt vet. Sa vjeçare ke fillu me punu? Unë me 13 janisa, tani qështu ka pak ka pak, tani me 18 hina edhe kumet në punë. Cila është gjëja më e bukur një që të ka ndodhur? Qysh? E, Gjëja më e bukur, momenti më i bukur një që të ka ndodhur. Cili është momenti më i bukur? A po më kupton? Po, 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 të kuptoj, po s'ka. Krejt momentet janë të mira. Krejt mira. E një gabim që e ke bo? E s'ja fol vetes, a ki gabim? E, jo se do të mi pranu.